Për dalim për shumë politikanëve apo analistëve shqiptarë që e karakterizojnë mangësi edhe mos deblokimin procesit integrues dhe të bashkimit evropian të Shqipnisë si vjet, unë e quaj shumë pozitive për ne shqiptarët e Maqedonisë. Unë besoj se qendrat e vendosjes në perëndim nuk ja hapin rrugën Shqipërisë drejt bashkimit evropian, gjersa nuk do ta hapin edhe për Maqedoninë. Kjo do të ishte fatale për shkak se shqiptarët e Maqedonisë, nëse kjo ndodh, atëherë do ta ndjenin veten siç kemi thënë më përpara, si fëmijë të cilët ngelin në borë në mbrëmjen e zymtë.